pamje që shihni, tregojnë turizmin e vitit 2018 në Shkodër. Liçenit të Shkodrës janë larguar pushuesit, por janë afruar bagëtit. Lopet kullosin afërsi të bregut të liçenit, ditën për diell, duke treguar edhe një herë neglizhencën institucionale dhe një menaxhim jo të efektshëm të një prej zonave më atraktive turistike të qytetit të Shkodrës. Liçeni vjen të ngushtohet çdo ditë nga bimësia. Ato e shoqërojnë liçenin në çdo vend duke rënduar së tepërmi ekosistemin. Kjo gjë reflektohet edhe në bregun e liçenit ku bimësia shumt ofron një pamje të shëmtuar. Kamera Star Plus ka vëzhguar gjendjen e tij dhe duket se degradimi vazhdon ditë a ditës. Problematikat e shumta të liçenit nuk po gjejnë zgjidhje, edhe pse nuk kanë munguar aktivitetet vullnetare për të, ndotja vazhdon të jetë e pranishme. Kjo perle natyres, që është ofruar Shkodrës, është pa dyshim shembulli më i mirë, se si dora njeriu degradon çdo ditë mjedisin e përbashkët. Shto këtu, edhe faktin që miliona euro financime janë ofruar për zhvillimin e kësaj zone. E me gjithatë parat, është njësoj sikur të jenë humbur në ujrat e këtij liçeni, pasi asnjë efekt nuk është ndjerë në zhvillimin e tij, vetëm sa pamja ka degraduar dita ditës para syve tanë. Para ciklit, më bëqë. Para ciklit.